Sali Berisha dhe militantët e Partisë Demokratike që vazhdojnë ende ta mbështesin Qorrazi e Shurdhazi protestuan para kryeministrisë për t'i kërkuar dërheqjen e Diramës me sebepin me McGonigal, skandali që e derdhi kupën e korrupsionit siç shprehen ata. Por asgjëre nga protestat e tjera të nëngratës. Fjalime burokratike e bazike, as pak frymëzuese në podiumin para kryeministrisë dhe në fund një fjalë gjatë lodhshme dhe e përsëritur e Sali Berishës. Nëngrata hodhi një lumë akuzash ndaj Edi Ramës duke sulmuar atë dhe ambasadorët e akredituar në Tiranë, ndërsa nga ana tjetër shitet si amerikan i zjarrt, ndërkohë që është anti-amerikani më i dukshëm në të gjithë anti-amerikanizmin e politikës shqiptare. Berisha i kërkon Ramës të jap dorëheqjen bashkë me organizatën e tij kriminale. Nëngrata e akuzon Ramën se ka korruptuar ambasador, zyrtare, deputet të brendshëm e të huaj. Prej bulevardit kryesor, Berisha i zhvendosi protestuesit në krah të ministrisë së brendshme, ku tha se shkuan për t'i dhënë një mesazh ministrit të familjes Bled Çuçi, dorëhiqur bashkë me Ramën. Berisha nxiti protestuesit në urrejtje për kryebashkiakun Veliaj që ta denigrojnë me postera turpi në të gjitha zonat ku ata jetojnë. E pasi bëri qesharakun duke hipur edhe në bunker, Berisha paralajmëroi protest të hënën para parlamentit, ose më sakt revolucion imaginar siç e quan ai. Edhe pse masat e sigurisë ishin marrë të rrepta, asgjë nuk ndodhi as sot. Jo se Berisha nuk doi, qan zemra, por nuk jam ban se i është hapur edhe dera e burgut, se për nëngratat, s'ka çfarë të humbas më. Ndryshe nga çu paralajmërua, Berisha sot u bojkotua edhe nga deputetët e grupit të Engelit Alibejait, praktikisht Partisë Demokratike Zyrtare. Ilir Meta edhe sot ishte në rol antagonist në protest, pasi protagonisti i vetëm është Berisha. Edhe sot Meta foli pak, jo vetëm se nuk shquhet për fjalime brillante e të gjata, por sepse nuk duhet të zbehet protagonizmi i doktorit. Megjithatë, Meta i tha ca fjalë kërcënuese për Ramën. Sipas tij, kryeministri e ka vendin në burg dhe duhet jap menjëherë dorëheqjen. Madje Meta shkon shumë larg kur thotë se Rama duhet ikë ose do ta përzor populli, se ku e kanë popullin këta që e përdorin gjatë gjithë kohës për të mbuluar boshllëkun dhe injorimin që i ka bërë dhe i bën e do t'i bëj pikërisht populli. Ashtu si Saliu edhe ky sulmoi ambasadorët, por ndryshe nga nëngrata. Flet pa emra konkret se ka frikë. Sot është ora për të përballur me rezistencë pa kthim me këtë regjim abuzues dhe armik të interesit kombëtar. Struci i rilindjes që është freur si frikacak i pashoq nga frika e tmerrshme që ai ka nga përballja me të vërtetat, me popullin dhe me dëmet e pallogaritshme që i ka shkaktuar atij. Edi Rama në 10 vite e përdori pushtetin për të kapur shtetin dhe është i gatshëm të kënaqë këdo mafioz të brendshëm e ndërkombëtar që të shtyjë disa ditë në pushtet, thot Meta. A do të largohet kryeministri Edi Rama? Teksa opozita mblidhej në shesh për të protestuar kundër tij, duke i kërkuar një herazi dorëheqjen me sebepin e dosjes me McGonigal, Rama ishte në një poçeri. Kryeministri shfaqej duke bërë një poçe prej balte, art që e zotron prej kosh. Por veprën që po realizonte, Rama e shoqëroi me një fjali që në thelb ishte një mesazh me dy të panjohura. Ai momenti kur njëri thot varja se u pre rruga dhe tjetri i thot jo, sapo u hap një rrugë e re. Por çfarë ka dashur të thot kryeministri me këtë mesazh? Dy janë opsionet. Ose pranon se ka ardhur në fund të rrugës e do ta lërë këtë punë për t'u rikthyer artit, ose pranon se kaloi një moment vështirë, por ka gjetur rrugën për të vazhduar përpara si kryeministër. Koha do na bëjë të zgjedhim njërin prej mesazheve si të vërtetë. Majoranca nuk ka ndenjur dot pa reaguar për protestën e opozitës, pasi reagoi shefi i tyre, sigurisht edhe ata e kishin lejen për ta bërë këtë gjë. I pari ishte kreu i grupit parlamentar Taulant Balla. Ky i fundit thotë se kjo është protest turpi, pasi demokratët kanë falsifikuar edhe firmat e njëri tjetrit. Protesta sot nuk lidhet me një shkak që ekziston. Sot Sali Berisha ka thirrur një protest që të justifikoi hallin e tij. Ai është pallur nëngrata nga SBA dhe pyetja që shtrojmë është: a ka ndonjë shqiptar dyshim që ai ka bërë korrupsion dhe ka minuar demokracinë? Protesta është për t'u kundërvën drejtësisë. Ditën kur në SPAK u thirr Shkëlzem Berisha u njoftua protesta. Ditën kur u çuan provat e reja për 21 janarin në SPAK u bllokua kuvendi, thot Balla. Ndërkohë Erion Braçe thot se mesazhet e protestës ishin qesharake, ndërsa të sotme e quan dita e humorit për Tiranën. Socialisti ironizon opozitën duke thënë se paraja e madhe që kanë nuk ja bëri dot mendjen. Në muajin tetor 86, në gjyqin për grabitjen e 10 ton shufra floriri në Londër, bosi i bandës Kenneth Noye foli edhe për luftën me kërcënimet. Vrasje e përleshje me bandë rivale për të marrë dhe mbajtur monopolin e vjedhjes së bankave në Britani. E përmendëm këtë rast mbasi është krahasimisht e njëjtë si qëllimi i protestës Berisha Meta i sot më 11 shkurt për të marrë pushtetin e Edi Ramës duke e kërcënuar me nxjerrje zvarr nga zyra. Të thirrje me të cilat nxisin e paguajnë militantët Sali Berisha dhe Ilir Meta i quajnë revolucion popullor për largimin e bandës Hajdutëve nga pushteti dhe rimarrjen e pushtetit prej tyre, gjë që e kanë deklaruar në parullat e tyre Rama, Boll, Vo dhe Ik. Shqipërinë e shpëtojnë vetëm Berisha e Meta, Sali Berisha thot. Banda Edi Ramës ka 10 vite që vjedh, por 8 vite Saliu heshti në pazar me Edi Ramën,
Në pritje të rotacionit pushtetit dhe filloi sulmin pasi u shpall nën grata, e pasi SPAK i rihapi dosjet e gërdecit 21 janarit dhe kompleksit Partizani. Edhe Ilir Metaj thot se Edi Rama ka 10 vite që vjet, pa çka se 4 vitet e para, 2013-2017, ishin bashkë në qeverisje. Iliri dhe Monika kishin drejtorit e rrugve, bujqësis, transportit ajror, rrugor, energjis, naftës, porte detare, ushqimin. Dhe nga 30% pushtet në arsim, shëndetësi, doganat, atime, turizëm, mjedise, ushtri, ku vodhën dërçe miliona euro e shumë pasuri. Pra protesta është revolucioni hajdutve bluet kuq të foltores e LSI-s, kundër hajdutve ma vitër i lindjes, ndërsa shqiptarët duhet u shkojnë akoma mbrapa e të votojnë për këto dy banda. Para se të niste protesta e thirrur nga njeriu nën grata dhe ata që i shkojnë pas, ambasada amerikane lëshoi një thirrje për qytetarët e saj në Shqipëri. Sigurisht mesazhi ishte i fshehur mes rreshtave të protokollit rutin sa herë ka të tilla tubime, por nëse hap arkivën vërese të tilla reagime ambasada i bën zakonisht kur protesta është e thirrur nga dyshja Berisha Meta, e kjo na bën të mendojmë se ndryshe nga ekzaltimi ëndrrimtar i Berishës, ambasada amerikane ishte kundër kësaj proteste, aq më tepër me kauzën e saj, dosja Rama McGonigal. Pra me pak fjalë, protesta e Saliut dhe Ilirit në të vërtetë ishte kundër SBA-ve dhe ambasadores së tyre Jurikim, se me Ramën i kanë rregull punët si Saliu ashtu edhe Iliri dhe për këtë kemi folur gjatë. Seanca parlamentare e datës 23 shkurt është afati i fundit që kryeministri Edi Rama duhet paraqitet në interpelancën e kërkuar nga grupi parlamentar zyrtar i PD-s për dhënë sqarime lidhur me skandalin me McGonigal në Zajduçka. Duke qenë se seanca e dytë e afatit ligjor ishte pushim, kryeministri duhet paraqitet në seancën parlamentare të datës 23 shkurt për interpelancë lidhur me skandalin me McGonigal në Zajduçka. Por sipas informacionit, kryeministri nuk do paraqitet në interpelancë as më 23 shkurt mbasi do shkojë në Turqi të ngushëllojë Erdoganin për fatkeqësinë dhe do takoj grupin shqiptar të emergjencave që dërgoi për ndihmë. Nuk themi të mos shkojë për ngushëllime edhe fizikisht, por rastin e kësaj fatkeqësie Edi Rama po e përdor si sebeb për të shtyrë sa të mundet ballafaqimin e sikletshëm në parlament për skandalin e zbuluar nga FBI përballë detyrimit kushtetues për të sqaruar skandalin me McGonigal në Zajduçka, kryetari në detyrë i PD-s Engeleda Libejaj. Ka deklaruar se nuk do ketë asnjë tolerim deri në zhvillim të interpelancës pavarësisht manovrave për zvarritje që po bën Edi Rama. Thuhet se nëse nuk do ta kap përsëri flama e gripit apo nuk do të ketë ndonjë ftesë nga drejtësia amerikane, Edi Rama mund të paraqitet për interpelancë më 16 shkurt, ku pas leximit të relacionit dhe përgjigjes së disa pyetje përgjigjeve ka menduar të nxisë sherr, ndërsa Lindita Nikolla do mbyll seancën e do ta quajë të kryer interpelancën. Dokumenti që po publikojmë zbulon pasuritë publike në Shqipëri që kryeministri Edi Rama nëpërmjet McGonigal dhe Agronezës i ka dhuruar Oleg Deripaskës, krye oligarku trus të klanit shtetror privat të Vladimir Putinit. Bëhet fjalë për 800 hektar tokë pyll zonë mbrojtur në Karavasta, të cilat me vendim numër 6 fraksion 4 datë 19 prill 2018, kryeministri Rama ja ka dhuruar kompanisë Trema Engineering 2 SHPK, atkoh 100% në pronësitë e oligarkut rus që SBA BE kanë futur në rreth të kuq. Përveç Edi Ramës si kryeministër dhe kryetari i Komitetit të Investimeve Strategjike, vendimi për dhurimin e 800 hektarëve tokë në Karavasta është firmosur nga Damian Gjiknuri si ish-ministër i Infrastrukturës Energjisë, Niko Peleshi si ish-ministër i Bujqësisë dhe Blendi Klosi si ish-ministër i Turizmit, Pyjeve, Ujërave e Mjedisit. Kanë firmosur dhe dy të tjerë, të cilët Babloku i ka zhdukur nga qeveria dhe nga partia, ndërsa Gjiknurin e emëroi sekretar të përgjithshëm të Partisë Socialiste dhe drejtues politik në Elbasan te pashalloku i Çapjave. Niko Peleshin e shpërbleu me postin ministër i mbrojtjes, Blendi Klosin e emëroi sekretar organizativ të PS-s. Gjersa pazari me dy miqtë amerikanë të Edi Ramës dhe oligarkun e Putin është bërë në Shqipëri, SPAK ka detyrim të fillojë hetimin sipas dosjeve që janë në kryeministri dhe në katër ministrit përkatëse. Ulet ndjeshëm lindshmëria në vendin tonë. Sipas Instat, gjatë vitit 2022, kanë lindur 25.570 bebe në të gjithë vendin, 13.7% më pak se në vitin 2021. Projeksioni i popullsisë për vitin 2022 ka qenë 27.000 bebe. Rënja e lindjeve po përmbys të gjithë skenarët për ecurinë e popullsisë në vend, duke dëshmuar se popullsia përveç se po tkurret, po plaket me shpejtësi prej emigrimit masiv të moshave të reja. Rënja në vlerë është gati 3 herë më e lartë se grup moshat e tjera, një faktor indirekt për efektin më të lartë nuk e kanë dhënë zhvillimet natyrore të popullsisë, por emigracioni. Tkurrja më e lartë e popullsisë së të rinjve 20 deri 24 vjeç ka nisur pas vitit 2015 në një linjë me rikthimin e ciklit të emigracionit që u reflektua në rritjen e kërkesave për azil. Kryeministria e Kosovës ka zbardhur telefonatën Albin Kurtit me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet. Siç njofton zyra e kryeministrit, në këtë bisedë është diskutuar për planin franko-gjerman. Kurti dhe Chollet kanë folur për rëndësinë e avancimit të Kosovës në integrimet ndërkombëtare, në kohën kur arritja demokratike dhe ekonomike e Kosovës në këto dy vitet e fundit janë evidentuar nga shumë organizata e institucione ndërkombëtare prestigjioze.
Po ashtu në këtë bisedë Kurti ka konfirmuar gatishmërin për takimet radhës të nivelit të lartë dhe ka shprehur pajtueshmëri për nevojën që të ketë intensifikim të procesit të negociatave. Asnjë fjalë për asociacionin. Kjo pasi Kurti duket i vendosur për të mos u tërhequr nga qëndrimi i tij koherent kundër themelimit të asociacionit. Por nga ana tjetër, BSHBA i kanë vendosur ultimatum deri në verë. E në këtë pikë, të paktën publikisht nuk duket asnjë shenjë dakordësie. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani paralajmëron se mercenarët e grupit rus Wagner po bashkëpunojnë me serbët për të kontrabanduar armë dhe uniforma ushtarake pas tema në Kosovë. Në një intervistë për The Telegraph, Osmani thotë se ky operacion ka për synim të krijojë terrenin për një sulm të mundshëm hibrid të Serbisë për të marrë nën kontroll territor të Kosovës. Sipas saj, objektivi i Serbisë është të përgatisë situatën për një aneksim të mundshëm jo përmes një operacioni tradicional ushtarak, por përmes një lloji sulmi hibrid. Sipas Osmanit, Beogradi po vazhdon të rris tensionet në rajon në bashkëpunim me Wagner, që kohët e fundit ka nisur fushatën për rekrutimin e serbëve për luftën në Ukrainë. Sipas Osmanit, pavarësisht pranisë ushtarake të NATO-s në Kosovë përmes misionit të KFOR-it, nuk do të thotë se Serbia nuk do të tentojë të veprojë sikur se Rusia, që nisi pushtimin e Ukrainës me 24 shkurt 2022. Tashmë Beogradi e ka vendosur si kusht dhe të gjithë thon hapur për ditë në deklaratat e tyre. Asociacioni në fillim, pastaj dialogu mbi planin franco-gjerman për arritjen e marrëveshjes finale, e pas Vučićit këtë e thotë edhe kryeministria serbe Ana Brnabić, që e fundi deklaron se formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe në Republikën e Kosovës është kusht për vazhdimin e dialogut ndërmjet dy vendeve. Madje duke u përgjigjur indirekt kryeministrit të Kosovës, ajo thotë se asociacioni nuk duhet të jetë siç e mendojnë disa si organizatë qeveritare, duke kërkuar haptazi fuqi ekzekutive. Me këto deklaratat forta, Beogradi i përgjigjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili deklaroi se asociacioni është fillimi i Republikës Serbe në Kosovë. Kurti thotë se si zajednicë komunash pat nisur edhe Republika Srpska në Bosnjë-Hercegovinë. Turqia dhe Siria vazhdojnë luftën me rënojat edhe pse shpresat thuajse janë shuar, por disa raste mrekullie, ku pas më shumë se 100 orësh në rënoja, janë gjetur fëmijë të rritur ende gjallë, i detyrojnë ekipet e kërkim shpëtimit vazhdojnë punën. Mbi 24.000 viktima, 10 ramirat plagosur, milionat pastre. Më tragjike është se viktimat nuk kanë më vënde ku të varrosen. Varrimi i trupave duhet bërë me shpejtësi, pasi në ngërmada po shfaqet fantazma e kolerës, e cila u shfaq në Siri edhe shtatorin e vitit kaluar. Organizata botërore e shëndetësisë paralajmëron rrezikun që sëmundjet përhapet edhe në Turqi, sidomos mes mungesës së madhe për ujë. Në qytetin turk Osmanie, gjithashtu varrezat janë të mbushur, ndërsa në Karamankrash, që ishte më pranë epiqendrës së tërmetit, kaq shumë viktima ka, sa sipas BBC-s. Njerëzit edhe po improvisojnë arkëmorte duke përdorur dollapë sirtar. Për lëvizjen e trupave po përdoren kamion frigoriferik. Në Siri sa kaq, presidenti Bashar al-Assad bëri vizitën e parë në zonat e prekura nga tërmeti shkatërrimtar. Tërmeti tragjik duket se do t'i kushtojë shtrenjtë elektoralisht presidentit turk Erdogan. Qytetarët e prekur nuk e kanë kursyer zemërimin ndaj presidentit të tyre, të cilin së bashku me ministrat dhe deputetët e tij konsiderojnë përgjegjës për fatkeqësinë më të madhe që ka njohur Turqia në historinë e saj. Nga materialet e publikuara në media turke, qytetarët shpërthejnë rënd dhe tallen me ministrin e drejtësisë Bekir Bozdag. Ky fundit së bashku me kolegët e tij ndodhej në qytet pas tërmeteve vdekjeprurse që goditën pothuajse të gjithë Turqinë juglindore. Megjithatë, pritja që i pati nga qytetarët e mbledhur ishte tërësisht negative. Burra e gra në rrugë në pranitë policëve bërtisnin duke quajtur gomari pa turp. Të njëjtën pritje ka pasur edhe deputetja e partisë në pushtet Oja Eronat, e cila ka shoqëruar ministrin e drejtësisë. Si pasojë e protestave, ministri dhe deputeti u shoqëruan nga policia për t'u larguar pa reaguar. Duke folur nga provinca Antiaman, një nga zonat e goditura nga tërmetet shkatruese në Turqinë juglindore, presidenti Erdogan u premtoi qytetarëve se shteti do t'u ambulojë qiranë për një vit të prekurve. Bashkimi Evropian i garanton Ukrainës mbështetje si financiare edhe ushtarake deri në fitoren përballë Rusisë. Kështu deklaroi sot shefi për punët e jashtme dhe sigurinë, Josep Borrell. Ky i fundit akuzon Rusinë se ka shkelur hapësirën ajrore të Moldavisë teksa vazhdon sulmet në Kiev, Kharkiv, Zaporizhzhia, Lviv dhe qytete të tjera të Ukrainës. Sipas Borrell, objektivat civile të bombardimeve të Rusisë janë krime lufte dhe nuk do të mbeten pa u ndëshkuar. Më 10 shkurt ushtria ruse nisi një sulm masiv me raketa në infrastrukturën kritike në Ukrainë. Forcat ukrainase rrëzuan 61 nga 71 raketa të lëshuara nga Rusia. Në një reagim të fundit, autoritetet ukrainase thonë se mundësia për negociata me Rusinë nuk ekziston më.